Po çuna që merr me sport pëlqejnë? Po pëlqejnë. Atlezeçëm. Këta që janë atleta? Ah, super. Uaj, pas një të tillë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Indi çulla mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Ne unë dakoj të duam shumë të jeti shumë mirë dhe sigurisht do jesh pjesë. Edhe të kemi pritur shumë. Edhe bëjmë, po në të tjerat më meriton se ti gjatë kohës bën kështu bën bëma të mëdha. Edhe së fundmi, ti unë sigurt të njëjtë vetëm fiton kudo që shkon. Ka nga humbur llogaria tani ndrit. Fiton këtu, fiton aty, s'është normal o vlla? Do të dinë çik më tepër rreth, do të kemi folur bashkë, por duke qenë se unë nuk jam në pjesën e, nuk jam në fushën tënde, shumë gjëra që ti më thon edhe nuk i kuptoj. Po e di që së fundmi ti do bësh pjesë në një olimpiade, po? Po. Do të thos ta shpjegoj tani apo? Na shpjegojnë çik njerëz që okay. Po, na shpjegojnë çik njerëz sepse nuk e ardhur në program gjithë ditë që të kemi thirrur, jo se kam tak dhe evitet, kam po, tak angazhime të tjera. Është vërtet. Si është puna? Kemi qenë me përgatitje në Romë, domethënë kjo periudhë ka qenë gjithkohon gara, njëra mbas tjetrës. Dhe Federata Botërore ka nxjerrë shumë aktivitete për të shkuar për në Olimpiadë. Njerëzit që çdo sportist në të gjitha fushat janë duke munduar që të kapin pikë për të shkuar në Olimpiadë. Edhe unë momentalisht të njëjtën gjë kam bërë dhe kam mbledhur pikë në çdo aktivitet që ato kanë caktuar, aktivitete zyrtare. Do thotë që nuk mund të marrësh dot pikë në aktivitet dobët. Janë atje ku është elita e sportistëve, domethënë më të mirë të gjithë botës në sportin e xhudos, janë të mbledhur me një vend në një garë, edhe ti nëse arrin të fitosh shumë fitore, atëherë grumbullon pikë. Ç'është ky tatuazh i lezetshëm që po shohim neve te krahu jot? Kjo është një foto e vjetër, po jo, ke një tatuazh këtu, më duket. Ah, kjo është Olimpiada, kur unë shkoj te pjesa e Olimpiadës që kam synin tokën 2020, atëherë do shkruaj këtu lart. Sa e bukur. Në fakt lojrat olimpike mbahen në Tokyo këtë vit apo janë 2020, apo kur fillon tamam në qershor? Në qershor, domethënë ne do të mbajmë ritmin gjithkohon me pikë, se nëse nuk shkem aktivitete, dikush nga Uzbekistani, Kazakistani, Rus. Pra le të themi që ka ndryshim të renditjeve vazhdimisht në varësi të performancave të atletëve deri në qershor të 2020-s apo jo. Kështu që puna besoj që bëhet duhet të jetë e jashtëzakonshme dhe një lloj edhe presioni, ëh, për të ruajtur pozicionin. Presion gjithkohon, vetë frika është që mos të vritemi. Të jemi në formë se ja, tani për pak ditë kam garën në Dubajt. Edhe ajo është Grand Slam është ku bote, këto kanë gara shumë forta që jemi duke marr pikë pra ja. Edhe shpresojmë të japim më të mirën. Ke presion kështu? Ke presion. Tani ku isha në Romë, Federata Botërore kishte mbledhur më të mirët e botës për të bërë sparring me njëri tjetrin. Dhe bëra një listë dhe i thash vllajt që kam trajnerin e klubit Tirana. E thash kush janë më të mirët peshën time këto. Edhe në darkë merresh atë gjithë ndeshje. Edhe pak a shumë ja din luftën se si punojnë ata, se ku vjen puna nga ara, atëherë i ke studiuar në gjatë shërbimit. Prandaj e mira është që të shkosh ti këto ngrumbullimet që i sakton Federata Botërore në çdo vend botës, që të kuptosh edhe ti ti vjedhësh para shumë luftën. Kështu ke kundërshtarni i performancës. Interesante shumë është. Indrit, nuk e di nëse kemi folur ndonjëherë, por në fakt besoj të kemi folur ndonjëherë për rutinën që ti ke të përditshme në fakt. Shërbitesh gjatë kohës, edhe ke një rutinë shumë të hekurt, edhe zgjohesh herët në mëngjes. Kam parë video që ndjen në Instagram që djersitë shu kullon atje. Bile një herë mbaj mend se kishe rënë diku te 5 kg për një javë apo diçka e tillë. Ka qenë ja një listë. Ka qenë kampionatin botëror që kam ul më madh 8 kg për 10 ditë. Shumë e lodhshme, po ja vlen. Po kur thua që mund të lëndohemi për shkak të çfarë ke fjalën? Ç'a mund të lëndoheni? Mund të lëndohemi jo ndjenja, jo, mund të lëndohemi. Mund të lëndohemi. Me siguri për ndjenja kishte edhe ti. Jo. E kam fjalën mund të lëndohna për shkak të dhurë, në kom edhe ajo ku vritesh, analizon ose të man pak larg. Kjo është po, kjo është interesante kjo. Tani që po mendoj se kur kemi sportistë në studio, të paktën gjatë klishe flasim vetëm për sport, por kanë qenë të ndryshoj çik. Se më pëlqeu shumë kjo gjëta. I ke shef thotë. Desmë po. Për shembull, nëse ti psikologjikisht je i lënduar nga, ku diun, nga diçka. Po, ndikon. A ndikon për mirë apo për keq? Varet. Se kam shumë edhe për mirë mund të ndikojë, je nerv. Varet si është tipi, personi për shembull, nëse për shembull ke rënë dashurimi gos ose ti për shembull je mërzit me atë, ka raste që ndikon edhe për keq, ka raste ndikon edhe për fuqi që unë do fitoj më shumë me bon dikush edhe ta lek këtë gjë. Po ka, në varet si ndikon, varet tek njeriu. Po e kam fjalën duhet më qenë shumë i qetë dhe shumë i kontrollueshëm me të gjitha gjërat. Domethënë kjo pjesa e kësaj dashurisë te, pjesa e sportit kthej. Të ndash profesionale nga personale. Po do them është ngarkesë, seriozisht, një njerëz që është sportist elitar me pasat e gjëra të tjera që e mundojnë, do të më mundu me gjithë një person që të mbështesë dhe të kuptojë. Pra kjo është arsyeja që ti nuk lider seriozisht me asnjë njerëz që kur kam njohur unë.
Po ti. Se je lidhje serioze? Sa bonë si ke qenë? Okej, kjo është ekskluzivitet. Po ti. Okej, do bëjm lajm. Lajm jo. Okej. Sa kohë keni? Për të shtuar detaje lajmit. Indrit, në fakt kur kam patur të ftuar në programin që kam pas ndajse një herë kur bëja një emision me të gatuar, më ke thënë që ke humbur shumë kile, Kelvi e përmendi edhe pak më përpara. Është e ndjeshme të humbësh kaq shumë kile për kaq pak kohë? Në sportistë. Po si ka mundësi që është e mundur një herë? Se njerëzit kalojnë dieta, e kalojnë stërvitje dhe prapë nuk arrin dot të bien nga pesha. Është diçka unë shikoj, unë po shikoj këto dietologët shqiptar që me 2 vjet dalin mjeshtra të peshës, është e ditshme. Nuk e di, kam gati që kam qenë fëmijë që po merrem me këtë peshën, nuk është e dëmshme nëse ti e ul gradualisht. Është e dëmshme si shpe hull ndo një rumë për 5 ditë për kaqë. Po pra, për 10 ditë, 8 kilo është ekstrem. Është sepse mund të kap kohën, atje unë jam regjistru 66 kg, nëse nuk jam fiksin peshë, ato eliminohesh. Dhe më thonë, asë 5 gram nuk lejohen. 5 gram, në e funit për 5 gram, isha tharë komplet s'kisha asë gjënë trupë. Tha, në vjen kejsh, ta, kam vesh robat, kam vë servite që ka vapeshimi zërtar. Është shumë strikt. Jo vetëm unë, po janë për shumë, janë kamerat botës kisha 84 kundështarë në peshë. Kusht deri kam bëmë botë, logarit. Edhe gjithë ishin 66. Është një disiplinë shumë e fortë. Sportit judo s'ka avancuar shumë. Dhe më thonë, kalën mbrapa shumë sportet tjera, si mundjen, shtangën, i kalën shumë. Mi të ta kohë nuk jemi shumë familjarë në këtu në Shqipëri me këtë si sport, po sepse nuk kanë investu. Gjdo vend botë, është në Paris, e ku do të shkosh, e kanë sport dytë mas futbolit. Judo? Po, judo. Edhe në përshkolla, tani Shqipëri ju futë dhe në përshkolla, dhe jebet ligjërata, dhe jebet mësim për judo. Po, së është sport. Për që shkolla është për fillore? Jo, fillore, në gjimnaze, to, po, është futur. është futur ligji, po së zbatohet. Tu në Shqipëri, gjdo dhe në botës, po. Më thënë është diçka që... Po, pse në Shqipëri nuk zbatohet? Po, këtë i marrin gjëra ta bashkë avash me vërnes, a kupton. Po gjëra më mirë është sporti i edukon njerëzit, se sa shkolla. Unë jam i sigurt që sporti i edukon. Mund vinë palesër tonë që kemi të Tirana, që po stërvisin mbi të dhe sportista, vinë vlaj më sakë, se unë ku jam jashtë, jam për vetën time, po. Po stërvisin dhe njerëzit nga fushat ndryshme, që vinë nga rruga këtu edhe redukohen, bëhen njerëz sakt, edhe thonë ku pasim i qenë. Marrë një drejtim. Më para, Indrit, me sportin edhe me këtë profesion që ti ke zgjedhur? Nga bashkia marrë një dietë ushqimore, sa të thojemi, edhe kam sponsor kryesor që është Clyde Malo dhe Good Lara. Këto dhe dy kam pas që kam qenë i vogël. Pra funksionon që një sportist duhet normalisht të ketë sponsor që e mbështesin? Po nuk pa dhe sponsor nuk i kap do të bjarat. Po funksionon dhe jashtë, Indrit? Edhe jashtë, po jashtë, shiko pak, bëhet një listë që thotë ekipi kombëtar i xhutës do shkoj këto aktivitete, bam, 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 do shkoj këto gara. Aty ja bën shtetë, ja mundëson shtetë. Unë këtë vit nga shtetë dhe vetë shkambinatin botëroj që u bën Japonia, aty kam mundëso. Gjdo gjë tjetër vetë, a Balkaniku që u bën Shqipëri. Më dhënë, gjdo e fërret parë u bën Shqipëri, Balkaniku. E rrashtë të sponsorizua me së shteti. Po, e kam fjallën, jo, kam nevoj që ministria për shumë kanë gjatë të budget, nuk e di ku pishajnë, në shtesin sportin. A i di që unë këto pikë që i kam bretë i kam shtetë, falë Clyde Malo, sponsorit tim që në kam shtetë, që kam shku në gara. Unë mësë nuk shkoja në gara, unë zdo mërë shapik. Kam 535 pikë, e jam i 51, po logaritë pak tani duke hequr se në Olimpiadë nga një shtetë shkonë vetëm njëri. Unë kam për shumë 5 rusë para, ishi 4 në gëllë një, edhe unë shkoj 20 më të mirë në botë. Wow. Dhe kjo është rëgalisa, dhe më të mirët e sajtë. Po perspektiva për Tokio 2020 si e ke, si të duket gjëndja? Janë mirë, dhe të themë dishka të anë i kujqesh në Romë, edhe po flisha me shpisë dhe thoja më të mirët i kam rrath. Më të mirët. U bu Ukrajinë si kampion e Evropë se kam rrath neshtët parë. Dhe thëmë, tre herë e hodha njërë më hodhi, po. E kam fjallën, dhe më thëmë, ka brumë, ka dishka të mirë, po duhet me majtë shumë qëtësi dhe shumë, shumë i përshëndruar. Kjo është varë si e jatë ditë, nështë a je i lodhë, nështë a je më formë nga të gjithë. Varë. Kshu net alkoholit të shfrenuar, këndë njëherë? Jo, me asgara, ja fusim në njëherë kshu bira, po sërse nuk e përdorë shumë, realishtë. Se i një, dy, më kapë. Je fiksuar në dritë shumë, se përshumë të shumë atë që zakonisht kanë trupë bukur edhe kanë plaka barku, janë kështu që jos mund të pi birë se më fryet barku e kështu. Ose jos haj pizza, han pizza? Gjithi i bëjnë, gjdo sportist janë, po po mas garave, kumaron ytë, kërkon trupi normal që kjo umë gjatë o kalori, po. Êshtë një pite shumë interesant që ka bëjnë. Andaj të duhet që të humë bështet kile për 10 ditë, se abuzohen e pizzave. Gabim është kuptim, ne në mësu paka shumë për këte gjënë, i ulim gradualisht, asë nuk është se na lotë shumë. Është një pyetje që nga bëjë gjithmonë sportistëve në fakt kur flasim, them është kjo teoria
konspirative që thotë që sportistët e suksesshëm duhet bëjnë seks 24 orë para se të kenë ndeshje. Ti e aplikon këtë gjë? Po. Jo 24 orë, kushtoj 24 orë. Sa duhet? 10 ditë, 15 ditë. 10 ditë, do të bësh seks 10 ditë që ti jesh mirë? Më thonë ti më mos mbini telefon as në të ndoj. Ti s'du me Instagram e gjitha. Është normale se kush tani ta shpjegojm pse. Do të kanë shpjeguar pse. Jo, më fjalën për sportin e xhudos, që është sport agresiv gjithkohon. Edhe truri dhe mendja dhe lëvizet fillojnë janë gjithkohon agresive. Ti kur rrin me një femër, sigur zbuthesh. Do s'do. Edhe kur shkon atje do fillosh prapë me parë atë që të bësh i fort. Udhon. Plus që jetë më i fokusuar, plus që gjitha ndikojnë nga para, u thon. Ne kemi hapur në fakt edhe këtë pjesë me Indri Cuhaj që e kemi me ç, e kemi me ç Cuhaj. E po më ngatron Instagramin. Po. Ashtu thaj dhon fillim Cuhaj, pastaj mos qarojë ndri që është Cuhaj. Është emër i çuditshëm ky. Po. I pa dëgjuar, nga emri. Është emër i Tironcave, u thon. Ne vim nga Peza, nga Bab Muslimi. Ah. Do të më dit. Mirë, Indri të flasim pak për atë rutinën tënde të përhershme që ndjek përpara çdo ndeshje të rëndësishme. Çfarë bën ti? Okej, okay, do të tregoj se si shkon gjatë ditës stërvitja. Jo gjatë ditës, do të thonë në fillim. Si nis. Mm. Për shkakun ku në Kosovë ku po e bëj përgatitjen për tek të drejton kuka. Sepse aty vin nga gjithë bota dhe bëjmë sparring me njëri tjetrin, e bëjmë judo, bëjmë teknika, bëjmë forcën, i bëjmë gjitha. Do thonë aty kam 4 vjet që stërvitem dhe kam rritur performancën time fal trajnerit Malindës, drejton kuka, edhe më ka avancuar shumë. Edhe... Malinda? Malinda Kilmendit, kam fënë olimpike. Dhe kemi avancuar shumë gjatë kohës që kam ndetë atje dhe shkollën e kryva tek Duka Gjini dhe tani kisë me të përmi dhe master në Tiranë. Po, kryesora dhe që të thuje gjatë stërvitjes që neve e njësim në gjes, me vrapim, varë si ka programet profesori, për shumë më tënë, ashtu të martën, tenjtë edhe djelen, kemi përgatitje fizike të forcës, shtangën në gjes. Kurse ditë tjera, për shumë më tënë, të mërkur të premte, qëtunë, për shumë më zionim në gjes, bëjmë vrapimin. Mas vrapimit në orën 10, kemi prap gjudo, dhe mbas gjudos në orës 10, kemi 7 gjusë mas ditës prap, prap gjudo. Do të thonë teknika, kombinim. Do të thonë edhe të bëjmë një teknikë ti që do ta volina. Do ta kthesh. Mua dhe keni. Je 2 metra. Jo më. Lorit, judo është sport luftarak që çdo kujt i nevojitet. Një ushtaraku, një njëri normal, një njëri që tjetë i përgatitër. Mua si të vetë mbrohem nga... Për shumë mund dish vetë mbrojtje ku jenë disko, ku je jashtë disko, ku jenë rrugë, ku dikush vjenë më të marë qantën. Të qojmë unë? Jo, në që të thonë. E kam fjallën... Si mund të vetë mbrojmë unë? Vetë mbrojmë më artë marciale. Karateja për shumë që janë distancë, këto janë që bëjnë ha-ha kod nga larkë, po judo është kontakt. Në moment që prek dikush, ti ke drejtë me bëtë gjithë shka. Ti më këtë djaj mamën Bruce Lee që ka qenë dikur. E që kam bërë një runë, kam qenë shumë i vogël. A do më mësosh një gjapë, do më mësosh? Tani, këtë moment, po kam atë më zë vras. Më së vras, më së nga këti. Je mua më vretë më shumë. Jo, kam qenë i vogël. Kam qenë i vogël edhe... isha parë Charlie's Angels. Është një sken që kryja vë dorën dhe supja, sa edhe kryja kap dorën dhe pate këthe në kështë. Edhe një shoku jetë gjithë në kapë mua. Në naga jo kapje, se oj nage, se gjithë kapet janë japonisht, se oj nage. Se oj nage? Se oj nage. Se oj nage. Po si, e kap do të vërtet edhe hetë. Ore, kam kapat shoku në tim, me dhe kam hetë. Pe pra shumë bukur, e? Va, shu, ra, që dhe e rritë kura. është teknika, nuk arën si sa ki leje, është teknika që ta. Se e ullë me trupë, e? është teknika, pjesa kombe që futës me se ti, kontrolimi kraut, është gjithë shka teknika, mund t'i qosh edhe 100 kilo. Nuk u bëjnë deshi që... I bën çdo gjë bën. Na i bën ti tani. Sportistët elitar fokusohen më shumë te bllokimet, domethënë që ta edhe shtjetër me fushinë e tij, me gabimin e tij. Ne për shembull, kurse teknika është kollaj, unë na ditës mund të sa 10 teknika ty po mund t'i dish, a kupton? Ua ndrit po ndua të vi tani te palestra të mësojmë një gjë bashkë me kamerën e Rrimora. Jo, sinqerisht, duhet mendojmë, duhet mendojmë edhe për këtë gjë. Indrit, po të gjejmë në Tiranë tani, kush janë planet edhe një herë, do largosh prapë jo, nga Tiranë? Jo, do jem në Tiranë edhe 6 ditë, pas është Dubai. Mas Dubai, pas është Kupa Shqipërisë Shqipëri dhe për këtë vit e mbyll, domethënë shumë aktivitete, duke harruar ti përmend një herë aktivitetet që kam qenë Düsseldorf, në Kroaci, këtu jemi në Kroaci. Domethënë që kam marr Budapest, kam qenë kamionatën e Budës, në Düsseldorf, për sëri, në Hague, kemi qenë edhe gjdo aktivitet që kam marrë këtu, kam fituar nga 2-3 neshje. Do thëmë, botrori më rriti shumë që mora 200 pik, do thëmë,
World Championship Senior. Edhe e shumë pikë që i kam mbledhur gjatë. Që grumbullohen në fakt edhe pastaj gjithmonë kryejnë këtë lloj rankimi apo këtë lloj renditje apo jo që je kështu gjithmonë me valixhen në dorë, duhet të udhëtosh shpesh. Po me valixhen në dorë, edhe llogarit kishte kësaj radhe për shkak kisha marrë shumë rroba se më zika më ai thash po çit desha. Është kohë mirë në çit desha. Po, ishte edhe plazh bukur. Po, kështu ke kohë që të argëtohesh të paktën kur u thon? Po, do të thënë ke, domethënë pjesën ku ke pushim. Aty për shume kisha plazhin 5 minuta, i kisha në kam. As 5 minuta jo. Edhe mersh me shokët, edhe kur shokët e mi që i kam nga Kosova, që vinë dhe ato bashkë me mua. E futëm plazh, argëtohem, i xhiro. Super. Mirë, u them që ta mbyllim për sot. Okej. Sigurisht që do kemi të tjera për të folur prapë se ti je gjithkohës në lëvizje, je gjithkohës duke bërë gjëra të reja, je gjithkohës vetëm fiton kudo që shkon, kështu që do të shumë suksese në çdo vend të mund të shkosh. Ka një lëvizje për vetë mbrojtje, si dihet. A do të kemi për një herë? Ti ç'i di sa çan del jashtë, sa dalim nga dera e RTV. Do të pusojmë një kapë të lehtë, po. Do ta bësh një kapje këtu. Ua, po kam frikë tani unë. Po unë që të duke, unë s'kam frikon. Jo, për t'je, ka burra këtu. Unë jam qonë. Ka burra. Atë t'je, do e përshin kapja, po e lejmë si më abecës. Bëjë ti. Unë të ndam bëllin. Do vi me kamerë. Nërë tjetë do t'i marrë me dhe dy fmi të vejgjët dhe mostrojnë këto. Po, ashtu edhe. Dhe ishte bukur. A ti për e me të kalamajt e vejgjët? Se rritem, rritem, forcohen më shumë. Mirë, shumë bukur, mirë, falenderoj shumë qertë. Edhe shumë suksese dhe dash zoti vjen me arritje të mëdha kur të kthehesh edhe nga Dubai edhe në Tokyo 2020 të kesh një performancë sa më të mirë. Ta urojmë me gjithë zemër. Faleminderit, ju faleminderit.